Njoftimi e qeverisë nga zëdhënësi policisë në prizën kapiteni Hazir Berisha mësohet se në orët e hershme të ditës së sotme gjegjësisht në orën 3:25 në rrugën magistrale prizën Tiranë, saksisht në fshatin Lubisht përballë restorantit Luxori, ka ndodhur një aksident i rënd trafiku i cili ka lënë të vdekura dy gra dhe tre të tjerë të lënduar, një rënd e 12. Sipas hetuesve të trafikut rajonal që kanë kryer hetimet në vendin e ngjarjes, thuhet se vetura Golf 2, në cilën ndodheshin 4 gra dhe një burr kishte dalë nga restoranti dhe ishin kyçur për në rrugë për në qytetin e Prizrenit dhe pas një 25 metrash nga prapa goditët nga një veturë lloj BMW e cila vinte nga mini shpejtësi të papërshtatshme. Në raportin hetimor ceket se shoferi i veturës në momentin e aksidentit kishte qenë në ndikim të alkoolit. Në veturën e ngjarjes kanë humbur jetën dy motra, njëra e moshës 60 vjeç dhe tjetra 65 vjeçare. Ndërsa ndihmë mjekësore kanë kërkuar 4 persona, ndërta dhe shoferi dyshuar i cili pas lirimit nga urgjenca është arrestuar. Trupat e pajet janë dërguar në autopsi, njofton zëdhënësi i policisë në Prizren, kapiteni Hazir Berisha.